Komuna e Prizrenit, organizuar 1 tetorin, e ka caktuar si muaj i ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit në të gjithë botën për të rritur vëmendjen dhe mbështetjen për sensibilizimin, zbulimin e hershëm, trajtimin si dhe kujdesin e kësaj sëmundje. Në hapësirat e sheshit të lidhjes sot është organizuar takimi pas marshit që është bërë nga QKMF-ja deri tek lidhja. Me këtë rast moderimin e këtij takimi e ka bërë doktoresha Vlora Çatani Sertolli. Muajin tetor e filluam së bashku me marshin sensibilizues nga qendra kryesore e mjekësisë familjare deri këtu në sheshin e lidhjes, ku çdo hap që bëm së bashku është një mesazh i qartë për forcën e grave dhe për shpresën që nuk duhet të shuhet asnjëherë. Secili hap i ditës së sotme le të jetë respekt e përkujtim për ato që kanë luftuar me këtë sëmundje, le të jetë forcë për ato që po luftojnë, dhe të jetë rritje e ndërgjegjësimit dhe vetëdijësimit për të gjithë popullatën për vetë kujdes, vetë kontroll e vetë edukim. Ndërsa fillimisht këtë event ka përshëndetur drejtori i QKMF-s, Dr. Fadil Bajraktari, i cili ka theksuar se duhet shtuar kujdesi për zbulimin e hershëm të kancerit të gjirit. Ngjyra roz sot e cila po duket gjithkund na bashkon dhe është simbol i dashurisë, kujdesit dhe i guximit. Është kujtesë se lufta ndaj kancerit të gjirit nuk është vetëm e një individi, por e gjithë shoqërisë sonë. Çdo hap që hedhëm sot është një hap drejt ndërgjegjësimit, drejt parandalimit dhe drejt mbështetjes së njëri tjetrit. Ne duam t'i bëjmë me dije të gjitha gratë. Kujdeseni për shëndetin tuaj. Bëni kontrollat e rregullta sepse zbulimi i hershëm shpëton jetë. Ne si Qendër Kryesore e Mjekësisë Familjare në Prizren kemi formuar grupin Ponus, që do të thotë të mirët gjatë gjithë këtij muaji me organizime të ndryshme në vende të ndryshme për vetëdijësimin e sëmundjes së kancerit të gjirit. Ky grup ka nxjerrë edhe një broshurë që momentalisht është në duart tuaja, që jep informacione të sakta për këtë sëmundje. Ne si QKMF e Prizrenit, për herë të parë në nivel nacional, do të operojmë me 2 mamografi të fjalës së fundit të teknologjisë. Fal kryetarit e komunës së Prizrenit, zoti Shaqir Totaj, që na ka përkrahur me investime konkrete dhe shumë të rëndësishëm për shëndetin publik të komunës sonë. Njëri mamograf gjendet në qendrën kryesore të mjekësisë familjare dhe tjetri është i vendosur në objektin e ri të qendrës kryesore të mjekësisë familjare që do të përurohet brenda disa ditësh objekti i ri dhe mamografi i ri. Kurse kryetari Totaj me këtë rast ka theksuar se me këtë temë ka një emocion të veçantë, sepse nga kanceri i gjirit ka humbur motrën, derisa ka apeluar që kujdesi është mbi të gjitha dhe duhet të pasur kujdes. Është shumë e rëndësishme që përmes gjitha aktiviteteve të ndërgjegjësohen, të informohen, edhe jo vetëm aq, por të bëhen veprime konkrete në zbulim apo diagnostifikim të hershëm, sepse pastaj praktika ka treguar që ka gjasa serioze për me u shëru. Unë personalisht jam shumë i ndihshëm ndaj kësaj diagnoze sepse motra ime është viktime e kësaj diagnoze, ka humbur jetën, prandaj edhe e kam pak kështu në mënyrë personale dhe emocionale. Në anën tjetër, ne skemi se si mos të përkrahim shëndetin publik. Edhe sidomos kur e kemi një staf të përkushtuar në krye me doktorin Fadilin, po dhe gjithë të tjerë që kanë treguar se dinë me organizu, edhe dinë me ofru shërbime kvalitative shëndetësore, kurse nga ana tjetër komuna definitivisht edhe patjetër që do t'i përkrahim, sepse shëndeti publik është një kriter shumë i rëndësishëm për të përcaktuar kvalitetin e jetës edhe për të përcaktuar mundësinë e zhvillimit më të tjeshëm të komplet shoqërisë. U përmendën këto kontributet, investimet që kemi bërë, do të vazhdojmë, patjetër do të vazhdojmë më të tje, bile me një tempo dhe me një dinamik të rritur, shumë shpejt do të përërojmë QKMF-n 2, por do me theksu diçka që nuk shkon në favor të politikanëve, kum dëgju shpesh ankohen për nuk kemi sistem të mirë shëndetësor, por nuk kum dëgju që ankohen që s'kemi mjek të mirë. Edhe unë personalisht e di që Kosova ka mjek të mirë. Edhe për me qenë korrekt, pse s'kemi sistem më të mirë shëndetësor, nuk është faj mjekëve, po është faj politikës. Për këtë sëmundje kanë folur edhe doktor Fadil Kryeziu si dhe doktoresha Shpresa Goçaj, e cila me këtë rast ka ndarë edhe një ngjarje nga puna e saj për një nënë të re.
Diagnostikimi eventual I kancerit të gjirit nuk do të thotë fund, përkundërzi do të thotë thirrje të secila grua për ngritjen sa më të lartë të angazhimit për mbrojtjen e shëndetit. Një kontroll I hershëm do të thotë mundësi të shumta. Sot vetëm Kosovë mbi 100 grama në aktivite janë diagnostikuar me kancer gjiri. Prandaj është një luftë, është një zgjat gjithashtu që na thret që ti përkushtohemi, siç po I përkushtohet edhe qendra kryesore e mjekësisë familjare. Ne deri dje nuk kemi pas mamograf, sot ja po flasim për 2 mamograf në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, për shumë mundësi për kontrolla sepse qendra kryesore përkatësisht mjekësia familjare është dera e parë e kontaktit pra edhe të gruas me mjekun, me shërbimet shëndetësore që për fat mirë sot janë në nivelin më të lartë të mundshëm. Unë po du me u pajtu me kryetarin se nuk është çështje vetëm e sistemit, por është çështje e vullnetit, e dëshirës të gjithë juve kolegë të nderuar dhe punëtor tjerë shëndetësor, pra që ti përkushtohemi sa më shumë shëndetit të gruas dhe jo vetëm për këtë smundje, sepse Instituti Kombëtar I Shëndetit Publik pra është në dispozicion edhe të qendrës kryesore të mjekësisë familjare, sikurse edhe institucioneve tjera, në luftimin edhe të smundjeve tjera, sepse një popull I shëndetshëm natyrisht krijon shoqëri të shëndetshme dhe institucione pse jo edhe më të shëndetshme. Përmes imazheve të thjeshta, bardhëzi, unë shoh histori të tëra jete, nëna, vajza, motra, bashkëshorte, që përballen me një sfidë të madhe, por që kur nuk dorëzohen. Jam këtu sot për të folur edhe në emër të bluzave të bardha, kolegëve dhe kolegeve profesionistë, të cilët në këtë mision sa fisnik, aq edhe sfidues, mbajnë peshën e një lajmi që mund të ndryshojë jetën e një gruaje në vetëm pak sekonda. Kanceri I gjirit nuk është vetëm një diagnozë, është një udhtim I vështirë, që prek trupin, shpirtin dhe çdo pjesë të jetës. Por unë dua t'ju them sot, ky udhtim nuk është I pamundur. Ai është I mbushur me forcë, solidaritet dhe me fitore. Dua të ndaj me ju historinë e një pacientje që më ka lënë pa fjalë me forcën e saj. Ishte vetëm 35 vjeç kur mori lajmin. E mbaj mend ende ditën kur e pash për herë të parë. Sytë I kishte të mbushur me frikë, por zërin të mbushur me vendosmëri. Ajo më tha: "Kam 2 vajza të vogla dhe nuk do të lejoj që ato të më kujtojnë si një nënë që u dorëzua. Dua të më kujtojnë si një nënë që lufton." Sot, pas 5 vitesh, ajo është e shëndetshme, punon, rrit vajzat dhe frymëzon qindra gra të tjera të bëjnë kontroll të rregullta. Jam e sigurt që edhe kolegët e mi kanë me 10 histori suksesi që mund t'i ndajnë me ju. Mesazhi I mjekëve dhe I shkencës është ky: kanceri I gjirit mund të mposhtet. Çelësi është diagnostikimi I hershëm. Një mamografi sot, një kontroll I thjeshtë mund të shpejtojë një jetë nesër. Kanceri I gjirit është një nga sëmundjet më të zakonshme të gratë në mbar botën, me rreth 2.3 milion raste të reja të diagnostifikuara çdo vit, sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Njohja e shenjave të hershme është thelbësore për zbulimin e hershëm dhe trajtimin e suksesshëm të kësaj sëmundjeje. Një nga shenjat e para që mund të variet është një ndryshim I papritur në madhësinë ose formën e gjinjeve. Kjo përfshin enjetën, rënjen ose asimetri të papritur.